Ама свидеток е шо мра се ме дам проблема, што е залим. Problema fije në mi agjit. Për me më dëgju ma mirë. Të nderuar deputet, po i hapim punimet e seancës jashtëzakonshme të Kuvendit të Republikës Kosovës me kërkesën e 40 deputetëve. Këtë kërkesë e kanë nënshkruar ata dhe prandaj seanca duhet mbahet. Kemi në rend të ditës shqyrtimin e propozim rezolutës për mbështetjen urgjente financiare të policisë të Kosovës. Të nderuar deputet, 40 deputet të Kuvendit të Republikës në basë nëni 69 paragrafi 4 të Kushtetutës Republikës Kosovës dhe nëni 68 paragrafi 3 regulores Kuvendit,
E kam parashtruar këtë kërkesë për seancë të jashtëzakonshme me temën shqyrtimi propozim rezolutës për mbështetjen urgjente financiare të policisë së Kosovës. Nuk mund të fillojmë pa 61 deputet, por siç po duket me sa po e shon, nuk do të marr pjesë majoranca, sepse ata ata nuk po vinë, nuk besoj që vinë. Ja japim fjallën pra Abelard Tahirit, kryetarit grupit. Faleminderit kryetar. Nuk po e bëjmë paraqitje të rezolutës se nuk kemi mundësi po në fjalë për këtë situatë. Ne si grupe parlamentare opozitare kemi ftuar këtë seancë për mbështetjen e policisë së Republikës Kosovës, sepse konsiderojmë që ka qenë shumë e rëndësishme pas ngjarjes së 24 shtatorit, pas sulmit terrorist që ka ndodhur në Republikën e Kosovës, kemi ofruar unitet për qeverinë në miratimin e rezolutës dhe kemi qenë jashtëzakonisht konstruktiv në dënimin e aktit që ka bërë Serbia në Republikën e Kosovës, dhe të njëjtën frymë kemi dashur të vazhdu që sot të miratohet një rezolutë e cila jep mbështetje policisë së Republikës së Kosovës. Dhe në anën tjetër ju e patë edhe sot kryeministri i vendit doli dhe ju kërkoi qytetarëve nga mbledhja e qeverisë që t'i përshëndesin dhe të përkrahet policia e Kosovës. Ky është vendi që sot duhet më mbështet policia e Kosovës. Nuk mjafton me llafe, boshe, me fjalë të mira, me fotografi në Facebook e në Instagram, më përkrah policia e Kosovës. Sot e 8 muaj, ata njerëz nuk i kanë marrë shtesat e rrezikshmërisë. Dhe në anën tjetër i kemi në vit port frontit. Tash në një periudhë gjatë kërkojmë që të paktën sigurimi shëndetësor të fillojë buxhetohet nga 1 janari i vitit 2024 dhe refuzohet një gjë tjetër. Kemi kërkuar dhe kemi prezentuar ligjin për pensionim parakohshëm të policisë, sepse mosha mesatare ka shkuar mbi 52 vjet. Dhe kjo është e papranueshme. Prandaj gjitha këto janë të rëndësishme që sot të debatohet dhe kuvendi i Kosovës të merr përsipër një seancë për policinë e Republikës së Kosovës. Është e papranueshme mos pjesëmarrja dhe ikja nga përgjegjësia e kësaj majorance. Pra janë 50% që i kanë votuar qytetarët e Kosovës dhe ju jeni sollën në kuvendin sot. Ta përfasus të 50% i ikin pjesëmarrjes në këtë seancë dhe i ikin mbështetjen që duhet japin policisë e Republikës së Kosovës. Prandaj ne si deputetë të opozitës nuk heqim dorë. Ne do të konsultohemi bashkë me juve në mbledhjen e radhës së kryesisë së kuvendit dhe unë ju kërkoj juve që të referoni komentarit të kushtetutës së Republikës së Kosovës ku është shkruar nga profesorë Enver Hasani dhe Ivan Çukallovic. Dhe kur flasim për seancat e jashtëzakonshme, që nuk është e nevojshme pjesëmarrja e 60 deputetëve, mirë po, gjithsesi këtë çështje do ta trajtojmë në mbledhjen e radhës së kryesisë së kuvendit dhe konsiderojmë që nga mbledhja e radhës së tutje kur t'i ftojmë seancat e jashtëzakonshme, do ta kemi një dakordim në kryesi që seancat që ftohen nga 1/3 deputetëve të kuvendit, që është kategori kushtetuese, duhet të mbohen pavarësisht a janë 61 deputet apo nuk janë 61 deputet. Sepse e ki një komentar të kushtetutës, që cili është valid dhe cili flet për situatën në fjalë. Ne sot për ju kërkojmë, për ju japim kohë, deri ditën e hanë, ta sheni një çështje të tillë dhe nga java ashme, ne konsiderojmë që duhet mirët parasysh seriozisht kjo që po e them dhe këto seancat të jashtëzakonshme të mbohen dhe mos ndërprerin. Sepse për ndryshe, duke na i pamundsu përdorimin instrumenteve tona opozitare, është e pamundshme me realizu në mandatin si deputet. Pra, për çka marrë këtu? Me orë tjerë si kukla? Pra, nëse ne na kryeministri i Kosovës na injoron dhe nuk i përgjigjet pyetjeve parlamentare, dhe ku ju nuk ishet në seancën e kaluar, dhe ne nuk e penguam seancën. Pra, ne jemi në vendin tonë të punës, duhet ta kemi të qartë. Si deputet Kuvendit Kosovës, ne jemi vendin tonë të punës dhe sillemi konform rregullores dhe kushtetutës. Nuk mundet askush nuk mundet, as kryeministri, as qeveria, me nai diktu rregullat se çysh duhet më usillni. Prandaj, krejt ky degenerim që ka ndodhur dhe që po ndodh në vazhdimsi, që është i thirrur nga Albin Kurti dhe mbështetet nga kjo majorancë, duhet marr fund. Pra sot vendi ynë më shumë se kurrë do duhet me tregu unitet për policinë e Kosovës. I kemi në vit të port frontit.
dhe janë njerëz të porçit të cilët jetën e tyre e vënë në rrezik. Ashtu siç ndodhi me Afrim Bunjakun. Prandaj me ndaj dur kryq dhe me ikë një seancë të tillë sot për mbështetjen e policisë së Kosovës, siç po e sheni këtë sol bushë nga lëvizjeve dhe ndoshta është turp i madh. Faleminderit. Pajtohem plotësisht me idenë tuaj që kjo do të diskutohet vërtet në kryesinë e kuvendit. Me qenë se gjithmonë ka qenë ai debati ligjor, nëse edhe dallimi mes asaj se çka do të thirrje e seancës dhe kur seanca thirret dhe pastaj vendimarrja e cila mund të shkputet ndoshta pe mbajtjes së seancës. Sepse e dim ne që vendimarrja nuk mund të ndodhë ndryshe, përveç se me shumicën e deputetëve në Kuvend Republikës Kosovës. Por thirrja seancës është aty, e përcaktuar nga ona 40 deputetëve. Kështu që çka do të thirrje, edhe a do të thirrje automatikisht edhe mbajtje seancës, sepse sa i përket vendimarrës, këtë mund të ndajmë shumë letë pastaj në kryesi, që të themi që nështë seanca mund të mbahet, por vendimet nuk mund të merren, derisa të krijojnë kushtet për më marrë vendimet me 61 vota, apo me 61 faktikisht pranishëm cilët votojnë, e pastaj brenda 61-shit shumica e votave, për të realizuar vendimarrja në Kuvendin e Republikës Kosovës. Tash nga ona e LDK-s, Armen Zemaj. Faleminderit, kryetari i Kuvendit. Kolegë deputet që jeni të pranishëm, është për keqardhje mungesa e shumicës parlamentare, është për turp për temen për të cilën është thirrë debati, dhe është shumë jo e moralshme që të përsëriten fotografitë e njëjta, gjykimet e njëjta, lotet e krokodilit për policët që humbin jetën duke mbrojtur sovranitetin edhe integritetin qoftë territorial, por edhe kushtetueshmërinë dhe ligjshmërinë në tërë territorin e Republikës së Kosovës. Pse po ndodh kjo, nuk është tema e parë, nuk është dita e parë. Kjo sjellje po dëshiron dikush ta shëndrojë në normë edhe në praktikë, por është praktikë e keqe, është praktikë e mbrapsht, edhe nuk i kontribon as zhvillimit të demokracisë, por as zhvillimit të vendit. Kjo sjellje është e papranueshme për qytetarët e Republikës së Kosovës, nuk është vetëm në interes të opozitës, dhe më së paku është në interes të opozitës kur pa mundësohet qoftë edhe një vendimarrje kundër apo për dhe të shihet e vërteta ose të ketë një gjykim tjetër për temën për të cilën sot të gjithë është dashur që të jemi të pranishëm. Nëse kërkesa opozitës është e papranueshme për shumicën parlamentare, është e pranueshme peticioni i më shumë se 62% të policëve të Kosovës i dërguar dhe i nënshkruar në Kuvendin e Republikës së Kosovës. A është i pranueshëm gjitha e thirrje ata njerëz që të kërkojnë kushtet e punës, duke fillu nga ato elementare, cilat fatkeqësisht mungojnë sot e 3 vite në kujdesin ose për kujdesin e kësaj qeverie. Dhe a duhet që vetëm të kemi humbje jetësh policësh, a duhet vetëm të kemi sakrificë që tek atëherë të bije në ndërgjegjen e ekzekutivit, përmisimi kushtet dhe përkrahja e policisë e Kosovës dhe gjitha institucionet e sigurisë, i gjithë zinxhirit e sigurisë i cili është domosdoshëm për të mbrojtur ligjin dhe për të mbrojtur jetën e qytetarëve pa dallime etnie. Nëse sot gjatë gjithë këtij viti ka largim të policëve, jo vetëm për shkak të moshës, por për shkak të kushteve, dhe kjo përqindje çdo ditë rritet, atëherë pse ka ikje nga ky debat? Unë mendoj dhe deklaroj në emën të grupit parlamentar për te asaj që japim përkrahje kësaj rezolute dhe mendoj që duhet përdorim edhe mekanizma tjerë ligjor duke kërkuar ndryshim plotësimin e ligjin për policinë e Kosovës dhe të filloj dhe të behet edhe pjesë obligative dhe pjesë e kësaj rezolute të plotësohet dhe e dyta ligji pagau po ashtu nëse nuk kemi ndonjë vendim të shpejt nga gjykata kushtetuese, cili është thënë këtu dhe shihet i disfavorshëm, sidomos për policët dhe drejtuesit e organeve të sigurisë në të gjitha nivelet, atëherë
Propozoj që debati të zhvillohet, deputetet të thëjnë fjallin e tyre, grupet parlamentare të behen pjesë e diskutimit dhe për vendimarrje ne do t'i presim kur do dhe ku do që shumica parlamentare e thret ndërgjegja që tjetë jo vetëm me fjallë boshe dhe retorika ashtu si që përshohim, por tjetë me votë edhe atë e kunder, si kur është dëshmu javën e kaluar. Andaj, grupi parlamentar kërkon nga kryetari i seancës dhe grupe tjera që ta vazhdojmë debatin, deputetet japin propozimet rreth kësaj rezolute, japin mendimet e tyre, ta begatojnë nëse është e mundshme, por mbi të gjitha ta thojnë të vërtetën dhe kërkesat, ose përkrahin e kërkesat të policisë e Kosovës pa dallim. Faleminderit shumë. Mirë tash rradha e AK-s, kryetari këtij grupi, Besnik Tahiri. Faleminderit kryetar, nderuar kolegë, deputet të Partisë Demokratike, të Lidhjes Demokratike, po ashtu disa deputet nga komunitetet, faleminderit për prezencë. Ajo që duhet të di sot qytetari i Kosovës është se ky kuvend me një vendim të prerë të leadershipit vetëvendosjes është duke e bojkotu të diskutoj një temë, një kërkesë të opozitës të iniciuar nga Partia Demokratike për tri ligje të cilat nuk ish dashtë me qenë teme diskutimi sot. Atër për çka ish dashtë, për çka po flasim sot? Për diçka që ju takon policëve të Kosovës. Ky kuvend nuk është dashtë me diskutu të kish pas qeveri të mirë, edhe të kish pas qeveri efektive për shtesat të rrezikshmërisë. Për shkak se ato janë obligim i qeverisë që t'ja transferon policëve të Kosovës. Nuk ka ndodhur në historinë e këtij shteti që qeveria t'ja ndalë rrezikshmërinë policëve të Kosovës e duhet ditë që janë të vetmit, është i vetmi korpus i zyrtarëve publik të cilët janë duke rrezikuar jetën sot. Jënë policë të Kosovës, pra nuk jem as deputet, as ministrat, as kryeministri, as zyrtarët në komuna, as kryetarët e komuna, as asambleistat, po jënë policë të Kosovës që jënë duke rreziku jetën dhe kjo ju takon me ligjë rrezikshmëria. Pra ka kalu ligji, është një rregullore që çdo është kalon dhe nuk është kalon. Nuk i çdosh me diskutuna, se kjo është diçka që i takon, është e mirëqen. Pra po diskutojmë për një kauz të cilën është duke kriju me pik qëllimit kjo qeveri. I çdo është të diskutojmë për sigurimin shëndetësor të policëve. Është i çdo është të diskutojmë për një të drejtë që ju takon 9800 policëve. Është do është të diskutojmë për një kërkesë shumë legjitime për pensionim të parakoshëm. Për të dy pikat, për sigurimin shëndetësor dhe për pensionimin e parakoshëm ka pas mundësi me diskutu, me debatu, me i pa modalitetet cilat me i propozojmë. A e dini të respektum deputet dhe qytetarët e Republikës Kosovës se nuk është këtu kjo Ministri i Financave. Alianca për Armiqinë e Kosovës është subjekti politik që ja ka votu marrëveshjen ndërkombëtare për reformat sociale. A e dini që ky ministër që 5 muaj ditë që është votu një letër këtij kuvendi nuk ja ka dhënë çka do të bëjë me reformat sociale? Është një ministër i cili do të totalisht vetëm merret me opozitën, me sulmuar, me ja gjetë pikat e dobta, po jo me punën, me detyrën që ja ka dhënë ky kuvend e ky popull. Pra është dorë që 5 muaj me na dhënë një letër me thonë çka mendon ai për sigurimin shëndetësor? Çka mendon për pensionimin e parakoshëm që skem sociale? Dhe çka mendon për ligjin e pagave të cilën e kem në debat? Ne si grup parlamentar dhe jemi bindur si opozitë nuk do të ndalemi dhe nuk do të zbrapsemi prej kryeministit Kurti që menon që të mos u përgjigjen pyetje, mundohet me mashtru një popull, ai mundet me mashtru votues të vet, po jo popullin. Alianca për Armiqinë e Kosovës i ka votu ligje me 61 vota, jo marrëveshje ndërkombëtare. Po është mu kë kryeministër që me urdhër ti nuk e lën me themelue komisionin hetimor për rezerva, ku është hajnia më e madhe, u vidhën mill në Shiqer. Dhe mundohet dhe mund tash me aqit opozitës, ne jema me në targetu, me onë nga kam bloku me marveshën tërkomtare.
Marveshe ndërkombëtar janë sojën 200 milion. Sa është buxheti i Kosovës? Është gati 3 miliard. Mos bën ai gare me një popull me mashtru. Sankcionet të cilat ju kanë vënë nga bashkia ndërkombëtare janë shumë më të mëdha se marrëveshja ndërkombëtare. Kjo është logjika, në këtë logjikë ne nuk mashtrohemi, as e kemi atë më zbraps, ne instrumentin e vetëm e kemi këtë parlament që na ka dhënë populli. Na nuk kemi instrument tjetër përveç se me fol, me diskutu. Këta e kanë 61% që harru policinë. Këta duhet me vepru, këta e kanë morë përgjegjësinë. Mirë, po nuk kanë guxim, nuk kanë dije dhe nuk dojnë. Andaj ne duhet me shfryzu instrumentat, këtë instrument e ka nisë Partia Demokratike, jo e në arshëm e kemë diskutimin që e kemë nisë bashkarisht e nisëm për grupit tonë parlamentar për ligjen, për koeficientin prej 105-129. Lidha Demokratike e Kosovës e ka ngrit çështën e komisionit hetimor me panë që ofse nuk ka hajni, mi thonë, halal ju kofë në regull jemë, panë që ofse e zbulojme ne në dhonat jënë qarta që ka, pse po ikun, pe kujt po ikun? Po ikun pe dëvërtetës, se balafacimi me dëvërtetën e tregon sakt kush ku është fajë. Andaj i ndërum kryetar, ne si opozit nuk kemë, që mujmë na dojmë e debatu armen, nuk është problem, po na debati ka kuptim vesëm që ofse është kërë ministri, këto e ministra, na mujmë më shprejë. Mi përmendoj që qëndrime të una si grupe parlamentare i bënëm, dhe ne duhet të këthejmë në kryesin e kuvendit, të diskutojmë hapta zë të dojmë, apo dojnë ajo, atërën që ofse janë kasht fort, e që po i thojnë të publit që janë kasht fort, e atë shkojmë zjedhje, të shojmë dhe të tëtë në balafaqomit. Po nuk jam marrë me u balafaqomit në derumit, vetëm jam marrë do me thonë me diskutu, me full, me mashtru, me në akuzu neve, po në asë njerë me u balafaqomit me sëvronin, e se e merë më shumicën. Mirë, unë them që të paracitën vetëm grupet parlamentare, sepse pajtohëm me idinë fillestare të propozusit edhe të grupit takës që nuk mund të avashdojmë këtë seancë, këtë njërë du të këthejmë në kryesi dhe sepse kjo është vendim me të vërtetë e rëndësishëm e bëm precedentin pastaj me cilin du të avashdojmë punën e kuvendit. Enis Kerman, kryetari i grupit multietnik. Falemderit, kryetar, të nderuar deputet. Policia e Kosovës në gjdo kohë dhe në gjdo rrethan janë në detyrë. Ata jo vetë që pebojnë detyren, po ata po mbrojnë neve, ata po mbrojnë fëmijët tonë, ata po mbrojnë shtetin tonë, këto e përjetumave para disa diteve të gjithë. Prandaj, nuk ka fjallë që mundët me shprej faleminderit tona ndaj policisë, por asëse si mos keqë përdorët dhe politizohet kërkesat e tyre cilat jonë elementare. Unë mendoj që me të vërtet, policia e Kosovës meriton një trajtim më të mirë, por për këtë qështje në nevojitet me të vërtet një unitet, por edhe unitet kombëtar. Ne e dim që policia e Kosovës ka probleme me sigurimin e qendetësor, me rrezikshmërin e problemet e tjera, por ne komunitetet jo shumic, me të vërtet kemi edhe probleme tjera, që ndoshta nuk jonë rrethanat për me fol me ta, por ne sot po flasim për gjithësi për problemat e policëve të Kosovës, por ne komunitetet jo shumic pa tjetër duhemi me tregu që mos të arona dhe problemet tjera, personalisht që mund vjen më mare me dalin në këtë foltore dhe me thonë që në Prizren nuk përdoret gjuha turke si gjuhë zyrtare. Ne në polici kemi problem me zbatimin e ligjit për gjuhve. Në Prizren asë një bishkrim, asë një fjalë, nuk mujsh me pa në gjuhën turke, anë që ligji dhe kushtetuta e obligon. Testet, provimet për gratë, rinia, fëmijë tonë, komunitetit turk, boshnake dhe tjertë, kur aplikojnë për gradim në polici, formulorët jonë apo testet jonë vetëm në gjuhën shqipe dhe sërbe. Në anën tjetër, kushtetuta, ligji për gjuhët, ligji për drejtat e komuniteteve, na garanton të kemi arsim në gjuhën amtare, në këtë rrath në gjuhën turke dhe boshnake. Por kjo nuk ndodhë. Rinia im, turqit, nuk mujnë me shprej
mendimet e tyre nëpër këtë provime. Edhe në pranimin e provimave pranuese të policisë së ri, provimet janë vetëm në gjuhën shqipe dhe sërbe. Sërbet sot e sa muj nuk e kemi kuvent, po na këtu jemi, e nuk muj me përdor drejtate e tona, provimi pranus nuk mundet të mbahet në gjuhën turke dhe në Prizren që sa vite nuk i polic turk. Ose ata që punsojnë e njohin gjuhën turke, deklaron kyshe janë turk, po nuk janë ose boshnak. Prandaj, jenë probleme tjera që nuk du me marë ko. Duhet një unitet, ne komunitetet, jo shumic nuk kemi ata që përzime në punën e komunitetit në këtë rast shumic shqiptarve dhe partive politike. Për qeshtjet komptare, për qeshtjet ndishme, mendoj që partit shqiptare dur me qenë shembul neve me bashkëpunu. Por edhe për qeshtjet ndërkomptare, jonë marveshjet ndërkomptare, cilet mendoj që duhet të lën inatet anash të fiton populli, jo partit politike, sepse gjithë këtu kanë me votu. Miq ndërkombëtart, jo me befasu me këtë inat, por kundërtën ata me pa që kurion që interesat kombëtare, nacionale, ne mundëm me te kalu programet partijake dhe inatet partijake. Prandaj, ne si komunitetet ju shumis ju thrasim partit politike shqiptare, kurion qështja policis, kurion qështja të terrorizmit, kurion qështja të ndërkombëtare miqve cilat ndihmojnë Kosovën të kemi unitet kombëtar. Faleminderit. Mirë, këto ishin qëndrimet e grupeve parlamentare. Mendoj që nuk mund të vazhdojmë pa e marrë çat vendim. Mendoj që të hanën kjo sqarohet, edhe sekretaria shikon komentarin, edhe ja japim një drejtim kësaj se në çfarë kushtet mund të mbahet një seancë me 40 deputet dhe pastaj janë edhe çështje tjera ligjore, për shembull, çka nëse nuk janë 40? Çka nëse e kanë thirr 40 po janë 38 për shembull, sikur sot. Çka këto do na nevojiten disa shpjegime ligjore shtesë, të cilat i marrim edhe prej kushtetutës, rregullores edhe po ashtu edhe komentarit të kushtetutës. Se dija kemi të drejt ashtu, sepse kemi që seanca ka kuorum vetëm kur janë 61 deputet pranishëm. Kjo është kategori kushtetuese. Kategori kushtetuese është edhe ajo tjetra, që 40 deputet e thirin seancën. Po çka do të thot me thirë seancën? A do të thot që ajo të mbahet edhe pa kuorum? Edhe në që kjo është ajo që do të sharohet ma vërmenja të hanën? Dhe për gjitha këto vendosim në Zoti Oti, a keni diçka të veçantë apo? Po, 2 minuta orë, no? Falënderit për fjallën kryetar. Ndjes nëse e prishë rendin e fjallës të, po unë besoj situata e sot me ka kulmu me një pozicion që besoj që cenohet demokracia parlamentare në Kosovë. Shikoni, janë tri instrumente që ka opozita në dorë, është seanca jashtëzakonshme, është komisioni parlamentar dhe janë pyetjet parlamentare të deputetëve. Nuk ka instrumente të tjera cilat opozita në një demokraci parlamentare i përdor për të thënë fjalën e vet. Të trija këto në dy javët e fundit janë cenuar drejt për drejt me vendimet të shumicës. Unë besoj që me mirë kuptimin e juaj, po unë pak ju maj përgjegjës juve dhe kryesinë e kuvendit, ju duhet uli diskutoni këtë situatë. Kjo është e patolerueshme. Nuk është veprim i thjesht parlamentar mos prezenca e mazhorancës sot këtu, ose veprim i thjesht politik i kryeministit mos më përgjegjë në pyetjet e deputetëve, ose pamundësimi i konstituimit të komisionit hetimor parlamentar. Nuk funksionon kështu. Kjo është cenim i rendit kushtetues. Çonë ku doni të cili jurist i drejtës kushtetuese, kjo ka më thënë, këto tri veprime nuk janë thjesht politike, janë cenim i rendit kushtetues në Kosovë dhe kështu nuk mund me vazhdu jeta parlamentare në Kosovë. Nuk ka business as usual, duheni më shku në kryesi, duheni më dhënë qëndrimet e juja, duhet më dhënë ju si kryetari kuvendit, duhet më dhënë udhë kësaj pune, ose kjo kuvend duhet më shpërba edhe me pyt popullin për konstelacionin e rritë forcave politike në vend. Faleminderit. Krejt që ka kemi në ndorë, do më thonë me kushtetut edhe me regulore është tërheqja e vretjes edhe ngritja e përgjithsis
Edhe për deputetët për pjesëmarrjen seancës, edhe për ministrat, më shfaq për para kuvendit, për mi kryu obligimet e veta edhe për më përgjigj. Kjo është, dhe më thonë, kufiri jonë edhe i veprimeve dhe me kushtetut që i kemi edhe me regulore të kuvendit. Kjo natyresht nuk ka mekanizmat tjerë të cilët i obligojmë edhe deputetët edhe ministrat me marë pjesë, dhe më varet edhe natyresht prej mënyrës se si e konceptojnë ata përgjegjësinë e tyre. Zoti Haliti, edhe ju 2 minuta më falni sepse po e mbyllim këtë seancë kështu. 2 minuta, po. Lirisht. Faleminderit kryetar. Unë desha më ju thënë të gjithëve që sot vet vendosja ishte qenë krat çmaj që themi ne. Nuk e di pse kanë këtë vendim të sotëm, sepse vend komision nuk erdhe në komision për integrime, për politikë të jashtme, nuk erdhe as zëvendës kryeministri që ka pas me raportu, por nuk erdhe as grupi, as përfaqësues të grupit parlamentar të VV-s, përjashtu kryetarës, që e nënshkroi pjesëmarrjen dhe pastaj në kundërshtim me rregullat, kërkoi atij djalit për me fshi ato, për shkak të asaj që nuk i konvenante që ka pas kforum. Tani unë nuk e di, nështa duhet me marë jurista pej dikoj tjetër, por këto qështje janë të përcaktuara dhe të paracaktuara. Komisionet funksionojnë bashkë me opozitën, nuk mundet pozita me shku në emër të parlamentit kërkon si komision pa opozitën. Dhe zoti kryetar, kujdes në këtë çështje. Komisionet kanë kryetar, dy nën kryetar. Nuk kanë sekretar që është kanë dikon tjetër. Dhe përfaqësimi duhet jetë kështu dhe pastaj përfaqësimi i opozitës në variantin që përcaktohet në qoftë se duhet shtesë. Komisionet dhe kryetarët e komisioneve të vetëvendosjes se kanë marrë tash guximin dhe përfaqësojnë kuvendin vetën. E kuptoj kryetarin e kuvendit që shkon në herë vetën, po as kryetari i kuvendit nuk do të duhej me shku vetën dhe pa opozitën. Dhe zoti kryetar të eki për atë... Urnoni... Gjithmonë keni qenë në shoqërim edhe ju si antari kryesis, edhe si kryetari grupit parlamentar kush ka qenë, në shoqërim të kryetarit parlamentit në vizita. Unë nuk po e kuptoj. Presidentja, si përfaqësu se unitetit të poplit, shkon taravi poshtë për pjetë duke vizituar venet ndryshme, dhe nuk i ka përfaqësues të unitetit të popullit me veti, si ka asnjë deputet, se ka kërkon asojecet si ka. Kryeministri shkon si fonën të ravi dhe ajë se ka kërkon me veti. Ky sekretari i kryeministrit që shkon në bisedime në Vjenë, edhe ky tash ka fillu me njek rrugën e kryeministrit, mos me ardhë, kur ta thirë, komisioni me raportu, tani unë nuk pe kuptoj cili është qëllimi i vetëvendosjes në këtë rast. Në qovë se mendoni që na duhet me qenë përjashtuar, atër hajde të nërojmë kushtetutën dhe t'i bojmë dy dhoma, dhoma e opozites dhe dhoma opozites, dhe t'a bojmë ka një përfaqësues me shku me këqyrë qysh ka votu dhoma opozites dhe dhoma opozites, dhe nështa kjo funksionon diqysh. Kështu nuk ka asni, si praktik nuk e kom pa kërkun. Ashtë praktik opozita me bojkotu parlamentin, dhe së prish pun, po opozita me bojkotu parlamentin, kjo nuk ka kërkun botë, s'kom ni, asë kom pa. Po, mirë, po, u banë shumë diskutu, stash, si t'ja bëjmë? Po, në seancë, po, të vetëm grupet më paracit. Për përësit, urnë, zëti zemaj, 2 minuta, ama, sepse nuk... Fandet, shumë shkurt.
Duhet të evidentohen disa gjana edhe nuk mund ne me përashtu deputetet nga diskutimi. Nuk është logjika jon që dikush tjetër që po shihet ana e shumicës i përdor deputetet si instrument vetëm për vot. Deputetet këtu janë përfaqësues të qytetarëve dhe nuk kem ne nevoj me marrë mesazhe edhe pe deputetve të shumicës në mënyrë shoqërore, pa dashur t'ju përmendim emrat për kritikat, sugjerimet, por edhe për angazhimin e tyre që marrin interes të vendit, edhe për ngjarjet në veri, por edhe për përkrahjen për policinë e Kosovës. Deputetet e kanë vendin këtu, kjo është shtëpia e tyre ku mundën me shpreh shqetësimet, adresimet, përkrahjet e tyre. Ndërsa në pjesën procedurale, kryetari i kuvendit, edhe gjithë të tjerët, ne po të kishim ngjarë tani vota, ju do të shkoni të shtëpi, automatikisht. Dhe kjo nuk ka interpretim tjetër. Kushtetuta e Kosovës, demokracia parlamentare e ka liju edhe disa mënyra tjera të debaturit dhe shprehjes së interesit atës që kanë nevojë qytetarët e Republikës së Kosovës. Nuk do të thotë që vetëm qeveria i përfaqëson interesat e qytetarëve në këtë aspekt të policisë së Kosovës. Do të thonë, o kaminohet në çdo funksion të kuvendit demokracia. Bojkotohet komisioni hetimor, bojkotohen komisionet funksionale, bojkotohet seanca kuvendore, parlamentare, para mendohen nga shumica, se nëse ekziston shumica, mundet të urzuhet dhe rezoluta. Dhe fundit, nuk duhet më shëndru praktike keqe që më mbyllë në këtë formë seancat, ku nuk mundi me vazhdu një seancë tjetër pa marrë një verdikt kjo rezolut. Kjo është edhe arsyeja pse ne po insistojmë që fjala e deputetëve mos t'ju mundësohet vetëm para mediave dhe në objekte jashtë. Mirë, urdhoni zonja Balja, keni diçka shumë shpejt, një minutë ose dy ju lutem. Faleminderit shumë kryetar. Unë veç për duhet me caktu se ju në adresa ju e si kryetari këtë kuvendit, edhe na si Komision për Drejtave Njeriut kemi marrë këtë peticion, edhe në baze, do më tonë, regulore e kuvendit, na në premte kemi caktu, na peticion kemi marrë me gati 6.000 në nënshkrime prej sindikati policor, edhe nuk i di pse keni befasu tash sepse është adresa CC edhe ju edhe na si komision, do më tonë gati 6.000 në nënshkrime janë, edhe na në baze regulore të këtë kuvendit duhet me vepru qësh duhet, do më thënë. Na në prem të kemi caktu takimi komisionit, kur kemi thirë edhe sindikati policor, që unë e bëjë thirje sekretare këtë komisionit mundë një kretë me qenë prezent, do më thënë, nëse s'kemi mundësi këtu me bisedu për këtë qështje, na e bisedojmë në komisionit edhe do e përcjelim këtu në seans, do më thënë, kretë shka kemi folë atje. Nëse kemi kvorum normal, nëse vetë vendosit dhe djetë prezente edhe në komision. Faleminderit shumë. Aja është procedur tjetër, zonja Balje, aja vjen, po, kjo është tim tjetër, dhe më dhënë, tema prapërsisht është njëjtë, por këtu kemi të bëjmë një seancë të jashtëzakonshme, cila dhe shtirë për i deputetve. Urdhoni, zonja Darsa Kica Gjelili, edhe po e mbyllim këtë. Spari kryetar, çështja e kuorumit për seancë jashtëzakonshme, mendoj që është shumë e qartë interpretimi komentari i Kushtetutës Republikës Kosovës. Në mënyrë të qartë thuhet që numri 1 me cilin kërkohet seanca jashtëzakonshme është numri mjaftueshëm edhe për kuorum të mbajtjes së diskutimit. Vendimarrja është çështje tjetër më pas. Ikja nga pyetjet parlamentare është plotësisht jo demokratike. Ikja nga raportimi ministrave nëpër komisione është plotësisht jo demokratike. Ikja nga debati është jo demokratike, por çka është akoma më jo demokratike, është që ne po na bllokohet çdo dritare e mundshme të hetojmë në komisionin hetimor parlamentar. Dhe këtu madje, kur kemi kërkuar që të bëhet përjashtimi i antarëve të vetëvendosjes që nuk po duan të zbardhë diskutimi i rezervave shtetërore, kur kemi ngritur diskutimin që ata të përjashtohen, na është thënë më pas që as opinion ligjor nuk mund të kërkojmë nga departamenti ligjor pa kuorum. Në këtë rast ju mund të kërkoni opinion ligjor. Në këtë rast, kryetar, me që dukshëm po thoni që i kemi pak duart e lidhura si kuvend, sepse po e shkëput një vetën nga subjekti politik cilit po i takoni nga njëherë, por ne gjithë e dim që kjo nuk është ashtu. Kështu që me qenë si dëshironi ma që ngujnë të kryen një rolin e kryetarit, duke shkëputur vetën nga subjekti politik të cilit i takoni, atër ju bëjeni kërkesën,
për interpretim ligjor, në departament ligjor që të përjashtohen antarët nga lëvizjave të vendosje për shkak të tri mungesave të parësyshme në Komisionin Hetimor Parlamentar. Andaj kërkoj nga ju që ta bëni këtë kërkes dhe më pas të vjojmë me emrimet e antarëve të ri, të cilën ju kujtoj që në momenti kur kemi mungesat parësyshme mund të emrohen edhe nga grupe tjera politike. Përsëris, nëse mungesat i kanë të parësyshme, mund të zëvendësohen nga antarë të grupeve tjera politike. Kemi, sikur se tha zoti Zemaj, kemi deputet të lëvizjes vetëvendosje të cilët vullnet... Urnanim? Kemi deputet të lëvizjes vetëvendosje, të cilët kanë shprehur vullnetin të jenë pjesë e këtij komisioni, për të cilët me gjasë qëllimshëm nuk e keni futur si pjesë e këtij komisioni, me që keni ditur që ata mund vinë dhe mund ta bëjnë kurumin. Dhe kur po i bëj këto referenca, po them, po referohem në ligjin për hetim parlamentar. Pra, ligji për hetim parlamentar na lejon zëvendësimin e tyre dhe me që na keni bllokuar duart me pyetje parlamentare, me debat, me raportim, atë letë mbetet në ju, kryetar i kuvendit, si shkëputje nga subjekti politik cilit i takoni që po e bojkoton komisionin hetimor, që të bëni kërkesë për përjashtimin e tyre dhe qartësoj departamenti ligjor si mund vjojmë tutje me përjashtimin e tyre. Faleminderit. Departamenti ligjor shumë letë mund na jap një interpretim lidhur me këtë çështje dhe pasnaj ne i marim gjitha masat e nevojshme si pas ligjeve tona. Time apo flet? Urdhani? Edhe Ganimet e Musliu. Dy minuta. Dhe hera parë në historinë parlamentare që po ndodh kjo, ku majoranca bojkoton seancat plenare, ku majoranca bojkoton komisionet parlamentare. Asfuni. Që të besni këtë nështë. Faleminderit, kryetari i kuvendit. Është hera parë që majoranca bojkoton seancat e parlamentit, bojkoton komisionet parlamentare, nuk vi ministrat me raportu, nuk përgjigjen pyetje parlamentare, dhe ju si kryetari i kuvendit e keni obligim ligjor, konform kushtetutës, konform rregullores së kuvendit me sqaru këtë situatë, sepse është e pa kuptim. Ose ndosha juve si majorancë po ju konvenon kjo, që deputetet mos me mbikëqyr punën e qeverisë, sepse atër mundeni me bo që ka donë, nuk vini me raportu për skandalet që pëndodhen në qeveri, nuk vini me raportu për dialogun, nuk vini me raportu për situatën në veri që pëndodhë dhe kjo ju konvenon. Po, është e pa kuptim. Edhe një gjë, ndoshta këty në deputeteve të lëvizjes vetëvendosje është mirë me ju të regu se qka është përfaqësimi politik. Sepse kanë fillu me bo presion edhe në organizata ndërkombëtare të cilët na thirrën në ndonjë konferencë duke thënë që na jemi në lëvizje vetëvendosje, jemi 50% dhe ne duhet me pas ka 2-3 përfaqësues, edhe partitë opozitore të mos marrin pjesë. Edhe kjo është e para praktik në praktikën parlamentare që ndodhë, sepse ne të gjithë dim se është i rëndësishme përfaqësimi politik. Edhe në komisione parlamentare, kryetari i kuvendit, bashkë me kryesin duhej me sqaru se në vizita zyrtare nuk mundën me shku dy përfaqësues të lëvizjes vetëvendosje dhe të mos ketë përfaqësim një parti politike parlamentare që është në kuvendin e Kosovës. Duhet mu hje këto praktika dhe spjegoja edhe aty ku bohen kërkesat të tila duhet me thonë që si cili. Unë e përfaqësoj një subjekt politik, dikush e përfaqëson lidhjen demokratike, dikush e përfaqëson partin demokratike dhe ne përfaqësojmë partit tona, nuk na përfaqëson vetëvendosja. Dhe nëse ju ne keni divergjenca mes antarëve dhe deputeteve të lëvizjes vetëvendosje, mirë, po përfundoj e urna, lirisht po. Tregon ju se një përfaqësues se keni epja instruksionet, si që keni zakon me avjep, ja shkun dhe jona Mihojli, atës keni nevoj mi pas dy përfaqësues. Kaq. Ganimet e Musliu tash. Faleminderit kryetar, sincerisht kjo pamje në kuvendin e Republikës Kosovës tregon mas mirti se ku
i keni katandisur institucionet e vendit. Kryetar, nuk jeni krejtësisht i pafajshëm në krejt këtë ngjarje, sepse nuk jeni pafuqi politike brenda subjektit tuaj politik, dhe unë mendoj që edhe për ju tani, ma mirë do të ishte ose t'ju bani thirje publike deputetve të partisë tuaj, që t'jen këtu dhe t'i përkrahin kërkesat e policisë Kosovës, ose t'a lironi karriken dhe t'ja lironi një nën kryetari që t'a udhëheq këtë seancë. S'keni lanë mjet pa përdorur për t'a nënshtruar e poshtruar opozitën, por do dili vetë poshtrum. Ju ka mejt veç edhe protesta, me thirë në rrugë edhe me dalë, me protestu pëse s'po nënshtruat opozita. Pyetje parlamentare nuk përgjigjen. Seancat i bojkotojnë, kur e kanë obligim, kushtetus me qenë këtu, si parti e cila ka marë besimin mbi 51% qytetarve. Kjo gjendje është e patolerushme. Prandaj, thirre shumicën parlamentare shpërbëje këtë kuvend. Ju nuk frigoni, ju jeni gjithmonë fuqi nga jo që ka propagandoni, thirrni zgjedhjet, fitoni prapë edhe 80% edhe 90% s'ka problem. Por se duhet që të kthehet edhe një herë, vullneti politik në duart e qytetarëve, kjo është e pa diskutushme sepse nuk vazhdohet edhe më tutje kënej. Prandaj, për procedurë, edhe kjo seancë sot mbaret komplet për ejteje si kryesus ose si udhëheqësi kësaj seance. Atëherë zonja Musliu, më pajtohem plotësisht me kërkesën tuaj, seancën pra le ta udhëheqë ose nën kryetari i PDK-s nga ana juaj ose i LDK-s, faleminderit.